Ngjarjet kriminale në vend kanë pësuar rritje në 5 vitet e fundit, e bashkë me to edhe të rinj që përfshihen në vepra penale. Nga rreth 34.000 autor në vitin 2016, shifra arriti në gati 41.000 vitin e shkuar. Në po të njëjtin arg vitesh, krimet e kryera nga të rinj të grupmoshës 17-25 vjeç janë rritur me rreth 30%, duke kulmuar vitin pandemik. Përsa i takon pjesës së pandemisë në cilën e gjithë shoqëria, po them globale, është duke kaluar, unë do thosha që ka pasur edhe pasoja në shoqërinë shqiptare, pasoja të dukshme dhe lidhura këto me kriminalitetin, për grup moshat të caktuara dhe ndoshta për atë pjesë të grup moshave që ne kemi pretenduar të rrezikuara pavarësisht nëse kemi qenë apo jo në pandemi. Por pandemia bëri që kjo grup mosh të dilte më në pa dhe janë pikërisht të rinjt, të cilët po tregojnë më së miri aktivitetin e tyre kriminal. Aktualisht 905 të rinj ndodhen në burgjet e vendit, 338 të dënuar, ndërsa 567 të paraburgosur. Ariana Muçaj, përgjegjëse e Departamentit të Psikologjisë në Fakultetin e Shkencave Sociale, teksa flet për fenomenin e pasurimit të shpejt, thot se një pjesë e konsiderueshme atyre që përfundojnë në ngjarje kriminale, kalojnë nga rruga e lëndëve narkotike. Bota e kriminalitetit është bota e cila të jep dhe të pasuron shumë shpejt. Përsa i takon pjesës e lëndëve narkotike, ne e dim që pjesa e adoleshentëve janë ata që kontaktojnë të parët me lëndët narkotike dhe gjithashtu kënaqësia e tyre për të arritur dhe për të pasur diçka më shumë nga gjërat që ata duan dhe dëshirojnë, i bën ata që të bëhen pjesë e kësaj bote, pra jo vetëm të jenë përdorues të lëndëve narkotike, por edhe të bëhen shpërndarës të lëndëve narkotike. Dhe në shumicën e rasteve, këtu fillon dhe lidhja e tyre me botën e krimit. Tirana, Durrësi, Vlora, Elbasani dhe Lezhë mbeten qarqjet më problematike përsa i përket ngjarjeve kriminale.